Përshëndetje, unë jam Joy dhe mjekësha ime e vogël quhet Hana. Hana është 4 vjeç dhe i pëlqen shumë librat dhe në ditën ndërkombëtare të librit ka zgjedhur që bashkë të lexojmë Ana Flokuqen. Ne do të lexojmë një pasazh të vogël. Qëllimet e mira nuk zgjasin shumë, por Ana pati rastin të shijonte një javë të lavdishme në shkollë. Pasi prerja e saj e flokëve bëri bujë, Diana i solli një fjongë të bukur për kadifeje, që i shkonte shumë. Gilberti i la mbi bank një mollë të kuqe flak, në shenjë admirimi, por Ana e kapi me dy gishta, si të ishte ndonjë shumë këmbësh i shpifur, dhe flaku me përçmim nga dritarja. Katastrofa e parë ndodhi një pazite të bukur me diell. Më pas Ana u përposhta në kushëllon të vetën me mendimin se ishte faji i Gjozi Pajit, ishte ai që kishte provokuar. Ne i urojmë fëmijëve gëzuar ditën ndërkombëtare të librit dhe urojmë që të ketë sa më shumë lexues të vegjël.